Kush investon mbi 1 milion euro në bujqësi me projekte serioze dhe punëson mbi 30 punonjës, do ta ketë zero taksën vendore për 3 vjet. Ky ka qenë zotimi që ka marrë kryebashkiaku Vanjush Dako gjatë vizitës që ai ka zhvilluar në një fermë të rritjes e mbarshtimit të lopëve në zonën e Manzës. Kreu i Bashkisë së Durrësit u ka bërë thirrje sipërmarrësve të kthejnë vëmendjen dhe të investojnë seriozisht në bujqësi. Kush bën një investim mbi 1 milion euro në bujqësi dhe punëson mbi 30 veta, taksën e tokës bujqësore dhe taksat vendore do t'i ketë zero për 3 vjet. Ky është një premtim që i bëjmë gjithë atyre sipërmarrësve që duan të investojnë në bujqësi. Kur flasim investime, flasim për investime serioze, investime të cilët i japin rendiment dhe nga ana tjetër zhvillojnë gjithë ekonominë lokale të zonës. Kryebashkiaku Dako, që është njëkohësisht edhe kandidati socialist në bashkinë e Durrësit, deklaroi se në sajt të punës që po bëhet nga ana e qeverisë, në fillim të vitit të ardhshëm do të kryhet edhe regjistrimi hipotekor i tokave bujqësore.